Dhe Thera, jam shumë i sinqerë për diçka që je normalisht vitet bëjnë të vetë dhe je më profesionale se unë. Dhe unë jam i vlerësuar që të kam sonte në studio. Faleminderit. Sot je drejtoresh informacioni, por dikur ke bërë diçka që unë sonte për shkak të doja kam shumë qejf ta bëj. Do më lejoje ti për shkak të imitoja pak duke të prekur gjoksin? Po, patjetër. Mund ta prekim. Po gjetë gjë se ka pak. Se, kjo që regjia prita që se është ka shumë pak, nuk e di do gjesh gjë, ka shumë kupa, ka shpirt, ha? E mjata, shi mjata. Mirë, mjafton, mjafton për ta. Që kam, s'kishte gjë farë. Kam është okej, se kemi partë e ma. Ta. Që nuk e kështu kompleksesh.